Tani, do të ndihni emisionin e famshëm Mozaik me humor pa muzikë. Ta jene, mos e ndihë sak makun. Një selfie ti peshku. Mosë... Të... Ku vajte të dhje fsharatë, ku je? Hajde këtu po... O njëzi, s'po stojnë që këta fuzë dhe unë burë. Hajde, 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 na, na, na. Zvrit për kokë plaks. Pas ka bëshurë në Lordi këtu. Ik, Lordi. Ipja, Lordi, ipja. Shko, shko e mund. Gati e, ha? Hajde, se do bëjmë spektakl. Hajde, merë frimë thell, merë frimë thell. Hajde, hop. Të bëzë që kështë. Qa kje? Të zuri? U kapi në nërëv. Shiko si do të ndesë cigaren. O të kisha e ropë. O të dhjesha. Kapi në puset. Kapi e zuri, vaj. 101, 102, 103, 104. Edhe ka. O, kush më ka lënë këtë leckë këtu? Qifë. O, o, quna, shiko që a pidi po kalon. Kut kapi. Lëre se i bëra copa lebut. Bëra vet. Kam qirë në. Dale. Aty baje. Se do bëj një selfie për Instagram. Qa është kjo? Qa është kjo që s'më delë të vaj? Qa të rikë? Se vrej va fare. Kisha në otë.